Shumë pak bakti i shpëtuan zjarit që kaploi mes ditën e së shtunës stallën e pronarit Muhammed Krabaj në lagjën Bajramcuri, të cilat ndoveshin në momentin kritik brenda në objekt. Pronari Krabaj thot se nuk është në dieni për shkakun e shpërtimit të zjarit, që u amori jetën 16 krer baktive dhe dëmëve të konsideruashme në stallë dhe ushqimit që e mbante për kafshët. Valla shmuj, a shumë shmuj që ka me ta shpjegu, nuk jam kon këtu, veç ku më kanë bo telefon. Po kallët shona, po kallët shona, në momentin këmë shkuat të zemë fiksit, këta veç kanë intervenu, e sente më shona, shona është, pak problem më ndalë. Edhe ka shpërtyrë në shtalë? Edhe kanë tentu mi hek gjonë, s'kanë mujtë, me zinëgjirë, timi, edhe punëtorë kanë ratu, kanë dalë punëtorë, ma mirë në shkënë gjonë, sa gjindje, që kështu konkretë. Pronari Krabaj thot mëtej se dëmët janë të mëdha dhe kapin blerën e rreth 70.000 eurove. Dëmë valla shumë ka se shumë son kom pas aty, kom pas përmi 2.000 bala son. Shtalën peshin i vetë totalit deformune, edhe plus 16 krenë gjonë. Përmi 60.000 euro dëmë ka bo, përmi 60.000 euro dëmë ka bo. I mërzitur me dëmin e shkaktuar nga shpërtimi i këtij zjarri, pronari Krabaj shpreson se institucionet do të vinë në vendngjarje për të parë gjendjen reale pas kësaj ngjarje dhe do të gjejnë mundësi ligjore për kompensim të dëmeve. Të të kërkojnë nëse diçka ndihmojnë, shumë faleminderit, ha? Nëse diçka ndihmojnë, shumë faleminderit, normal. Sa është numri total i kafshëve që mban? Po unë kam pas 60 për 1060. Disa kafshi kanë mbjetuar zjarët, janë... Po disa e kanë bëritu, disa kanë mujtë me dalë andanë, nja 16 qopa s'kanë mujtë. Sa kohë këne avë? Që 30 vjetë, 2 vjetë, plus asaj nga ko marë kredit, centat, në qyshosht, atë, kurse me janë njësë me punu diçka, kurse me bërë diçka, po kur zdonë ka hirë. E në vendngjarje, kishin ardhur zjarë fiksit, të cilët po mundohen maksimalisht me kapacitetet e tyre që të shuajnë zjarin në tërsi, ndërsa vjetra kafsh të tjera të këti pronari ka ngelur jashtë, pasi stalla në mas të mave është djegur tërsisht në brendi të saj.